Po, Spahiu, se kam shumë pak minuta, të lutem, se duhet të të pyes për politikën, duhet të të pyes për marveshjen Rama Berisha, apo ta quaj Quqi Bardhi, mere si të duash, në përmjet kësaj negociate që duket se i jep diçka opozitës, disa tjerë thonë që nuk i jep asgjë, sepse regullat e lojës kanë ndryshuar. Por mbi të gjitha, pytja ime është, a i dha Rama okejnë këti grupimi që ju njoj ju si opozitë dhe si kundërshtarë, dhe sa kanë ndryshuar qëndrim ambasada duke marë parasysh faktin edhe të komentit të tyre pas nisjes këtyre negociatave për një qetësim të situatës në parlament? Shikoni, në radhë parë kjo nuk është një marveshje Quqi Bardhi. Gazmen Bardhi është nënkryetari i grupimit të Sali Berishës. Pra që do të thotë është përfaqësuesi i zërit të Sali Berishës. Sali Berisha në pamundësi se është në arrest të Shqipërisë, ka quar nënkryetarin për të bërë marrëveshje me Edi Ramën, i cili përfaqësohej në takim nga sekretari, çfarë është ky organizativ, i kësaj partie. Pra, dy zëdhënësa, dy kurierët. Jo, është kreu i grupit parlamentar, Partisë Socialiste, okej, për saktësi. Po, është më shumë. Drejt për drejt i vullnetit i suverenitetit politik të kësaj partie. Pra, marveshja Berisha Rama është një freskim i kontratës të tyre historike të bërë 16 vite më parë, 3 ditë para ngjarjes Gërdeci. Çuditërisht, dita e sotme përkon me 16 vjetorin e kësaj date. Pra, për ata që, sepse ka një brecëri shumë që e ndjek Euronewsin, i kujtoj që 16 vite më parë, në 15 mars, në Shqipëri u vran 26 persona dhe u plagosën 300 të tjerë. Dhe kjo ndodhi për shkak të fabrikës së Gërdecit, të cilën akuzohen zyrtarët më të lartë të shtetit, Sali Berisha, ministri i mbrojtjes e tjerë. Tani, Partia Socialiste, që ishte opozita asaj kohë, rrethoi qeverinë me protesta dhe pritej dorëheqja e Sali Berishës. Në atë kohë, kur të gjithë prisnin rrëzimin e qeverisë, rotacionin politik dhe dorëheqjen e Berishës, Edi Rama e fali u tërhoq nga protestat në këmbim të një marrëveshje historike që favorizonte socialistët dhe rolin e kryetarit të partisë dhe konsolidimin e establishmentit politik të dy individve që do të polarizonin sistemin politik për të eliminuar çdo faktor politik. Rama si duhej në atë periudhë se ishte ende kryetar i ri, sapo ishte bërë kryetar dhe ishte kryetar që vetëm humbte zgjedhjet, sepse kishte zëvendësuar Fatos Nanën dhe humbi zgjedhjet në domethënë ishte shumë i brish në atë periudhë, dhe gjithë grupin parlamentar ishte kundra se vazhdonin pinjollët dhe irtarët e Fatostanës, të cilët e ndjenin si çiban huaj Edi Rama. Tani që mos i bie gjë. Edi Rama përfitoi nga kjo marrëveshje dhe i garantua njëri tjetrit. E para, mos preken nga drejtësia, sa të jenë gjallë në politikë. E dyta, të mbrojnë familjet e tyre. E treta, të mos pengojnë në bizneset e tyre kushdo që tjetë në opozitë. E katërta, të mos e lejojnë aktor të rinë politikë. E pesta, të kryojnë imunitet edhe ndaj ndërkontarë. Tani, me kalimin e viteve, me kalimin e 16 viteve, kjo marrëveshje ka pas nevoj për freskim, sepse faktor madhor u futën në mes të kësaj marrëveshje dhe po shkonte për te kufive, që do të thotë nga ndërhyrja dhe presioni amerikan, britanik, perëndimor, Berisha sot është nën akuzë penale. Po kërkohet me insistim largimi i tij nga politika dhe i lirmetës. Tani, Berisha ndjente që nga kjo marrëveshje ishte në prag të prishjes. Dhe kërkonte me insistim rikthimin në marrëveshje, duke hequr dorë nga revolucioni, cili dihet botërisht tani që ka hequr dorë nga mosbindja civile dhe nga revolucioni i tij në mënyrën e vetë se si e ka konceptuar, dhe në kërkesat e tij pret që të marrë vulën, godinën e ka marrë që e ka marrë, sepse në godinë nuk e ka partia zyrtare, i është lënë, qeveria nuk po e prek në të,
madje mbështetësit e Diramos në gjykatën e lartë i kanë kthyer çështjen, që do të thotë kanë dhënë një vendim në favor të Berishës por të gjykuar nga gjykata e apelit. Pra, të gjithë premisat janë që Rama e legjitimoi, e riktheu në politik sepse i intereson që të ketë një kundërshtar si Sali Berisha. Në bindjen e tij Edi Rama mendon që me një kryetar opozite si Sali Berisha, nëse është edhe 10 vjet Berisha në pushtet, Edi Rama ndjehet i sigurt kryeministër edhe 3 mandate të tjera deri në vitin 2034. Pra, edhe një vjeçë tjetër e ka të nevojshme, qoftë njëri si kryeministër, qoftë tjetri si kryetar opozite, i cili nuk kërkon më shumë në këtë moshë të thyer, në këtë moshë të lashtë dhe në këto probleme që ka me ndërkombëtarët. Sigurisht Berisha, duke qenë se ka gjithë planetin kundra, i vetmi që mund ta mbështesë është Edi Rama dhe duke i garantuar atij një vazhdimsi në qeverisje, në pushtetin e tij si kryeministër, mundet të mjaftohet me këto kockat e politikës që janë qenia i një grupi parlamentar opozitar, kryetar opozite, legjitimuar me kontakte sërish, ulje në tryeza. A do të finalizohet kjo dhe a do të lejojnë ndërkombëtarët Edi Ramën ta zyrtarizoj, duan apo s'duan ndërkombëtarët? Nga ana formale apo informale, Edi Rama, mendoj unë, do t'ja garantoj vazhdimin e kësaj kontrate politike së Elbrisht. Do t'a shohim, se do t'a diskutoj edhe në vijim të programit me ndoshta të vetmin zë që ka dalë kundër këtyre negociatave, zotin Ervin Saljani. Faleminderit shumë, Kreshnik, për bisedën. Unë do të thoja që Ervin Saljani është një nga personalitetet më të forta të opozitës. Unë personalisht kam pasur pritshmërin që Ervin Saljani të ishte një ndër liderët e arshëm të opozitës apo Partisë Demokratike dhe ndjej keqardhje që figurat e tjera po mbivendosen pa kontribute dhe pa një lloj perspektive, vetëm sepse mendoj që ka një xhelozi të fortë të personazheve anonim në atë parti ndaj Ervin Saljani. Ja, do t'a pyes pastaj, ndoshta ai flet më me emra se sa ti. Faleminderit shumë, Kreshnik, për bisedën. Ishte kënaqësi.